Vrasja e shqiptarit Ilia Kareli në Greqi vijon të mbetet të lajm kryesor në mediat greke. Sipas të dhënave më të fundit, dy prej gardianëve të burgut të Nigritas që kanë ushtruar torturat më të rënda mbi të, duke i shkaktuar edhe vdekjen, janë ish komando të ushtrisë greke. Media greke i ka identifikuar me inicialet RZ dhe ÇK. Madje njëri prej tyre ka shkaktuar edhe frakturën në krahërorin e të burgosurit që i ka shkaktuar vdekjen. Ekspertët e hetimit kanë marrë në duar jo vetëm pamjet filmike për gjithçka ka ndodhur në atë sektor të burgut, në të cilin u masakrua deri në vdekje Kareli, por edhe kanë fiksuar me aparatin e tyre pamje nga qelia e torturave. Në pamjet e publikuara nga mediat greke, duken ende gjurmët e gjakut, të rrobave dhe të sendeve të tjera, të cilat janë përdorur për dhunën ndaj 43 vjeçarit. Agjencia zyrtare e lajmeve ANA MPA që ka siguruar një kopje të akt akuzës, bën me dije se hetusja Georgia Tutunci i akuzon 15 të pandehurit si protagonist në torturimin e të burgosurit shqiptar, tortura që përfundimisht çuan në vdekjen e tij. Sipas akt akuzës, të gjithë ata, për më shumë se 2 orë torturuan vazhdimisht dhe në mënyrë sistematike Ilia Karelin, gjithë të pandehurit, 12 gardian, një reshter, një tetar dhe një ngarojë të jashtme të burgut, e lagnin vazhdimisht me ujë Karelin, me qëllim që goditjet e tyre të shkaktonin sa më shumë dhimbje. Duke vepruar të gjithë së bashku, ata e godisnin Ilia Karelin me grushte, me shkelma, me një çarçaf të modifikuar që kishte nyje të shumta. E godisnin në pjesë të ndryshme të trupit, në shpinë, në këmbë, kryesisht në shputa dhe në pulpa, në gjoks, në bark dhe në kokë. Akt akuza vënë në dukje se torturimi Karelit zgjati nga ora 15:37 minuta deri në orën 18:38 minuta në dhomën e pritjes së burgut të Nigritas, dhomë që thirret si frigorifer në gjuhën e gardianëve. Të akuzuarit e prokurorisë greke pritet të dalin para gjykatës për të njohur me akuzat e ngritura në lidhje me skandalin që tronditi sistemin e drejtësisë greke.